أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. تشمون سي vetëm që me drejt meriton adhurimin, nuk ka të barabartë edhe të ngjashëm me të, është vetëm Allahu xhalla xhelalu. Është i vetëm krijimin e tij, i vetëm në veprën e tij, i vetëm në atributet e tij, i vetëm në adhurimin e tij, gjithashtu Allahu xhalla xhelalu krijuesi i gjithçkaje. Thot në Kur'anin famlar ua minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Thot i madhi Zot Kur'anin famlar siç e prekëm edhe pak në hutben edhe në xhuman e kaluar, ka prej njerëzve që përveç të madhit Zot që është një dhe një i vetëm dhe i vërtetë, adhurojnë të tjerë përveç ti, i falen dikujt tjetër, e presin mirësinë prej dikujt tjetër, gjithçka që është në dorën e Allahut xhaleshanu e presin dikujt tjetër, dhe gjithçka që i përket Allahut xhaleshanu ose një pjesë prej gjërave që i përket Madhit Zot ja atribojnë dhe ja dedikojnë dikujt tjetër. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Nëse ata të cilët nuk adhurojnë Allahun xhaleshanu hu dashurinë që kanë për tjerë, edhe për kushtimin që kanë për zotët e tjerë përveç Allahut xhaleshanu, e kanë të ngjashme ose më të madhe se sa për Allahun të vërtetin Zot, atëherë dijeni se ato që i thon vetes besimtar, dashurinë që kanë për Allahun do ta kenë më shumë se sa të tjerët për zotët e tyre. Do ta kenë mbi çdo dashuri tjetër dhe më shumë se sa dikush tjetër mund të bëjë për Zotin e tij që adhuron përveç Allahut xhaleshanu. Prandaj ditën e gjykimit i madhi Zot çfarë thot neve, një nga dëshpërimet e mëdha që do të ketë një grup njerëzish ose një lloj njerëzish në ditën që do dalin para të Madhit Zot, përpara të cilit do të tubohen të gjithë krijesat, kush do të jetë? Tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Pasha Zotin do të thonë për vetvetet e tyre, neve ishim në humbje të qartë. Ishim në humbje të qartë,
Pse kush ishte humbja? Sepse neve ju barazoshim juve, pra i thonë zotëve tyre, qofshin ato krijesa, qofshin ato send, apo qofshin ato njerëz, apo ejti, apo gjin, çfarë do lloj qofshin ato, apo qofshin ato pasuri, pozita të tjera, kush do qofshin, në qofë se janë adhuru përveç Allahu që nëshon, do t'ju thonë ditë në gjykimit kur t'ju paraqiten aty, neve ju barazum juve bashkë me Allahu edhe ju bëm të njëjtë me të ose i të i kalum, të i kalum të kju dhe më shumë se sa të kalahu që leshanu, e kjo të tjetë pra një nga mëkatet e mdhaja dhe një dëshprimi ma që do t'i kapi njerëzit në ditën e gjykimit. Smundja ma e madhe që mund t'a kapi zemrën e njerëzit në këtë jetë, është që këtë zemrë që t'a ka fali madhe Zotë dhe këtë shpirt mos t'a përdorësh për atë që janë kriju. Njeriu mundohet që të marri për informacione dhe për dijeve dhe për kulturave të ndryshme që të arri një grad pra të intelektual, ose njëri arsimuar dhe i dishëm, intelektual, njëri i shkallët, njëri pra i cili merë vesh nga çdo gjë, por ka harru më kryesorën e cila është ajo për cilën është kriju zemra e tij dhe shpirti i tij. Njohë fjallë të mallit Zotë, mirë njohë janë dajtë mallit Zotë, adhurimi ti një edhe një i vetëm as kusht jetër përveç ti, e njërë ju kur humë këtë tjera, që kuptimi do të kishin më mas kësajt pasaj. Ajë nuk kam suha me gjërave, dashurim për të mallit Zotë i cili i ka falë gjithë shka prej mirësive dhe prej begative që neve i përjetoj, e pasaj qëfar mund të ngelli për tjera gjëra pra sa doj intelektual apo sa doj ndishëm qofta i. Felejte këtahlu wal hajato me li mariratun, walejte këtërda wal anamu dhidabu, walejte lëdhi bejni wa bejna ka amirun, wa bejni wa bejna l'alamin kharabu, idha sahha minke l'uddu fel kullu hejinun, wa kullu lëdhi faukat turabi turabu. Pra ndaj dikush thot me disa fjallë shumë bukra, e si kur ti të lumturohesh prej meje, e jeta në tjetë e hidhur pas kësaj, e si kur ti të knaqesh prej meje, e njerëzit letjen të mërzitur pas kësaj, e si kur mardhonja midis meje dhe teje të jetë e ndërtuar, dhe midis meje dhe midis gjithë botës, pastaj letë shkatrohet pas kësaj, nëse vërtetohet dashuria jote për mua, nëse vërtetohet dashuria jote për mua, çdo gjë tjetër pastaj është e lehtë, nuk më hynë sy dhe nuk më duket asgjë, nuk peshon për mua asgjë, sepse gjithçka që ka si për dhehot përkthehet me dhe. Gjithçka që është si për dhehot do të bëhet dhe do të shafitet dhe do të shfaroset, asgjë nuk ka vlerë pra ditën që do dalim përpara Allahut xhella xhelaluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmoj se i dashur i ynë Muhamedi, paqja e Zotit qoftë me të. Ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhella xhelaluhu, dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzit. Profeti të cilit Zoti mbi shtat qej me madhninë e vet ia ngritje dhe ia lartësoi emrin e tij. Profeti të cilit engjujt e bekuar të Zotit me profecinë dhe shpalljen i çan qej me profecinë dhe shpalljen e tij. Profeti njerëzit e sinqertë të cilët ishin ndihmuesit dhe përkrasit dhe më të afërtit e tij, profetit të cilët njerëzit e dishëm, njerëzit e devotshëm, e uljav ishin trashëgimtarët e tij. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu vesselam, o Zoti ynë, dërgoi atij salavatet dhe selamet si më i madhi njeri, ati familjes ti, shokve ti dhe çdo besimtari dhe besimtare të sinqertë që mundohen ndjekin rrugën e tyre, e këtyre njerëzve të devotshëm me hapa pra hap pas hapi, aj sa të jemi jetë në këtë botë deri ditën që do dalim përpara Allahut xhella xhelaluhu. Lutej profeti Allahu xhella xhelaluhu edhe me një dua të madhe dhe thoshte: Allahumma inni es'aluka hubban wa hubba man yuhibbu wa hubba amalin yuballighuni hubbak. O Zot im, lutej pra me një dua, o Allahu im, e sikur profeti alayhi salatu wassalam do më na tregu neve se i gjithë boshti i jetës ti ishte pikërisht kjo dua. Piksynimi edhe me raku i ti ishte të arriste këto për cilat ti lutet Allahu xhella xhelaluhu në këtë dua. O Zot im, të lutem ty, më falë mu dashurin tate,
Më falë mund dashurin ta dhe se kishe kuptu mirë Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, nëse fito robi dashurin Allahu Gjeleshanu ka fitu mirësim e pak u finë këtë jetë dhe jetës tjetër. Wa hubba man yuhibbu, mjet dashuri për ata cilët i don Allah, jo vetëm këti, nuk kufizohem këti, po dashuria ime të jetë dashuri reale për ty o i madhi Zot, sa që ato që ti i don bëj dashë për mu. Kush janë ato që don Allah? Njerëzit e mirë, njerëzit e sinqerë, njerëzit që mundohen të jenë të rregull. Pra o Zot, më bëj me këto njerëz ti dua dhe ti jam pranë tyre, dhe asnjëherë me njerëzit e këqij Allah më largo prej tyre, për atyre të cilët i urren. Se me ata që i urren Allahu xhaleshanuhu, i afër dënimit Allahu. Se me ata që i don Zoti xhaleshanuhu, i afër suksesit, i afër lumturisë, i afër mirësisë, i afër kënaqësisë sa jetë edhe jetës tjetër. Wa hubba amalin ju karribuni i lejke wa ju bellimuni hubbe, si që transmitohet. Ose o Zot, mashton mua dhe dashurin për çdo vepër që mu më bëjnë fitoj dashurin tate. Mashton mua dashurin e përkthyme ndryshet për namazin. Mashton mua dashurin për agjerimin. Mashton mua dashurin për Kuranin edhe për mësimin e Kuranin. Mashton mua dashurin për çdo vepër prej nafileve ose farzeve që kanë lidhje me ty ose lidhje me krijesat e Allah, në mënyrë që unë fitoj dashurin tate. Kjo të nderuar besimtar, sepse dashuria për Allahun xhelle xhelaluhu e rrit njeriu. E rrit njeriu edhe e bën njeri shumë të madh, megjithse dikush mund ta shohë si të vogël. Dikush mund të jetë i vogël edhe të shef me sy të vogël, po tek Allahu xheleshanu rritet shumë. Me dashuri për Allahun xheleshanu rritesh edhe bëhesh shumë i madh. E tjerë pastaj ngjelen shumë të vegjël. Ky është një kriter i cili të bë me hetë shumë për para dhe më ngrit shumë grad, qofë në qështjet e dynjas, qofë në qështjet e botkuptimit, qofë në qështjet e shkatsis dhe zhuarsis, qofë në qështjet e pastërtis moralit, qofë në gjithë shkat jetër, pra që ka të bëj me këtë jetër dhe me jetën tjetër. Pra ndaj thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, Wethkur, Abdena, Ibrahima, wa Ishaqa, wa Jakube, ulil ejdi, wala bësar, përmendje dhe përkujtoa i robë të mi, pra njerëzit e mi të cilët ishin robër të Allahut në nështru me gjithmen, kush ishin këto? Ibrahimi, profeti i Zotit, profeti i madh, Ishaku, profeti i madh, Jakubi, profeti i madh, qëfar kishin këto? Ulil ejdi, wala bësar, ishin njerëz punëtor, njerëz që punonin edhe me vizion, unë i lejti vële pësar, kishin këmbështrime, edhe kishin shikimin, nuk shifshin direktu të hapat e veta, po kishin vizion. Dashuria pra Allahun xheleshanu mund ta jetë vizionin edhe të bënë për njerëzve që punojnë shumë. Me qaj kishin arrit këtë vizionin edhe këtë punën e madhe, këto njerëz që i begatoj Allahun xheleshanu për cilët, Allahu Xhelle Xhelalu thot për Ibrahimin alayhis salam, nuk ishte dy çështje që ati t'i vishin pra të dyja bashk, t'i vishin të dyja bashk, vetëm se ai zgjidhte mas të kush është çështja cilën e pëlqen Allahu Xheleshanu, e pastaj vetë ngelte hatër kujdo tjetër. Atë e zgjidhte gjithmonë. Për Jakubin alayhis salam, sa herë që e sprovoja dhe unë i shtoja sprovat, ati ju rriste edhe më shumë dashuria për Allahu Xheleshanu. Pra këto njërës më dhej qaj boni që me qenë punëtore dhe me pas vizion, me qenë vizionar. Inna akhlas nahu bikha lisatin dhikret dar. Neve thëtë Allahu Gjeleshanu hu i dham një sinqeritet shumë ma dhe i vequm atë me një veqëri kush ishte dhikret dar. Dhikret dar pra është përmendja e botës tjetër, përmendja Allahu, dashuria për Allahu, dashuria për ditën që do dalin për para Allahu Gjeleshanu. Kjo që i ka jo që njëriju në boka punëtore dhe vizionar, e po të shohësh njëriju që se ka menjen ke ahireti, po të shohësh njëriju që duke ka menjen ke Allahu, po të shohësh njëriju që kur ulesh edhe po biseda 15, 30, 20 biseda, edhe asë i herë nuk kujton Allahu Gjeleshanu, ose me thonë, Allah jim, do dalin një vejtite për para Allahu Gjeleshanu, dhe pas kujtesë në tjetër dhe këtë bo, me qeni qikë përpik, me qeni qikë njërës të mirë, se njeriu pra nuk që ka i pa vlerë, po që se nuk është i devoqëm, sa mirë neve im sëmë fëmijët tonë edhe mundohet me që të vejgjit tja ushqejt dëshiren për një profesion të mirë.
një, ose për një qëllim të madh në jetë, që ti rrisësh apo që të vëgjesh dhe ti bësh vizionar në jetën e tyre. A ka ndonjë prej nesh që ti rrisi fëmijët me frymën që më bëj devotshëm? Që fëmia të bëhet besimtar i mirë, që fëmia të bëhet një njerëz që e don Allahun xhaleshanuhu. Këto ushqime që jepen, që qarkullojnë me venat e fëmijëve tanë dhe me zemrën dhe me shpirtin që të vëjë nuk harrohen gjithë jetën. Edhe kjo është një nga sfidat tona që neve bashkë me profesionin, bashkë me arsimin, bashkë me investimin për fëmijët tanë dhe për të ardhmen tonë, neve duhet të difuzojmë atë dashuri për Allahun xhaleshanu, se është gjëja më e mirë, edhe gjëja më së tepërmi që e meriton që neve të jamë se fëmijët tanë. Allahu xhaleshanu është më i miri me ne. Është ai që na ka falë shumë, nuk ka kërkuar shumë prej nesh. Ky është Allahu xhaleshanu. Lezër dhe motra, nuk du që të zgjatesh shumë që më i dhon 2-3 koncepte që neve të marrim me. Po ju them vetëm i diçka neve vetëm një jetë kemi. Ja kjo është jeta që kemi ne, vetëm një. Na e ka falë Allahu xhaleshanu neve këtë amanet ma. Vetëm një jetë kemi, vetëm një provim. Kemi hyrë këtë provim neve. Kemi hyrë këtë test kaq të madh. E çështja është me të vërtetë shumë serioze. Edhe më serioze bëhet atëherë kur të kuptosh se nuk ka më kthim mbrapa, ditën që do të largohemi e do të mbyllet kapitulli i këtij testi dhe i këtij provimi. Munohu me riparu rezultatin, nuk e riparu do të më mrapa. Je të ashi që ke mundësi të riparosh edhe të shkrushe rezultatin ta për vete në tata. Qa të bësha të përgjigjesh të Allahu xhaleshanu, ja jo e ledhina amen, us të gjibu lillahi, o li rësuri i dha të akum li ma ju hikum, o ju që keni besu, përgjigjun e Allahu, përgjigjun e Allahu me po, përgjigjun i profetit a rej salatu e selam me po edhe me bindje nësë ato ju të rasin, për diçka që juve ju jep jetë dhe jep gjallëri. Atëherë neve ditën që do dalni para Allahut xhaleshanu nuk ka më kthim mbrapa. Do të shohësh ditën e gjykimit njerëz si thot i madhi Zot Kur'anin famlar, që do thotë Rabbil Jahun nuk është i kënaq me rezultatin që i ka bën vetvetes vet, i ka shkruar vetvetes vet, edhe ka vendosur për vetveten e vet se Zoti na lart mirë që zgjedhim neve ose të mirën ose të keqen. Por sa do të thuhet atyre prej të madhit Zot Kella, nuk kam më kthim prapa. Prandaj duke qenë se neve këtë ditë kemi të shtrenjtë dhe këtë jetë kemi të shtrenjtë. Atëherë, vëllezër nderuam, çfarë do të mushim këtë jetë neve? Do të mushim me mëkat, do të mushim me vepra pa vlerë, do të mushim me gjëra të kota, do të mushim me padrejtësi, me çfarë do të mushim neve? Kujt duhet i gëzohemi neve këtë jetë nëse arrisim diçka, çfarë ajo që duhet na gëzojë? Nëse njerëzit gëzohen me pasuri, gëzohen me të madhin Zot. Nëse njerëzit gëzohen me njerëzit edhe me rrethin e tyre, gëzohen me të madhin Zot, ajo është gjë më e madhe. Aty ta kesh qëllimin edhe synimin kryesor, pastaj të tjerat vinë vetë dhe i hap Allahu xhaleshanu. Nëse njerëzit synojnë edhe kanë për qëllim që me arrit kënaqësinë e njerëzve, ti ke synim edhe synoj që të arrish kënaqësinë e Allahut xhaleshanu. Nëse njerëzit lejnë diçka për interesa personale ose për hëndër dikujt, ti leje diçka për hir të Allahut xhaleshanu, që ta kënaqësh të madhin Zot për një mëkat, leje të keqe. Ky duhet të jetë synimi jon. Çfarë duhet na gëzoj neve pra? Çfarë duhet na gëzoj? E kem Kur'anin famlar. Kul fa bi fadlillahi wa bi rahmatihi فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ الْخَيْرُ مِمَّا يَجْمَعُونَ ثُوَيَ مُحَمَّدُ أَيُّ نِيرَز مِرْسِيَ اللَّهُ مُشِيرَ اللَّهُ pra ajo dashuria për Allahun xhaleshanuhu me këtë gëzohen edhe me këtë kënaqen. Ajo është më e mirë se sa ajo që të bëjnë njerëzit e tjerë që nuk e njohin edhe s'kan lidhje me Allahun xhaleshanuhu, ose lidhjen e kanë shumë dobët pothuajse duke u kuptuar. Kjo është ajo pra që duhet neve na gëzoj nëse ekziston, ose nëse nuk ekziston duhet ta forcojmë edhe të gëzohemi me të. Aisha radhiyallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon. Thotë në kohën e profetit, paqja e Zotit qoftë me të, ishin një grup njerëzish që do udhëtonin, pra ishin një fis, dhe profeti alayhi salatu wasalam caktoi për to një imam, një prijes, i cili do t'i prindte namaz edhe për çështjet e udhëtimit, pra që të konsultoheshin me të. Mbas i kalojnë disa ditë, i vinë këto njerëzit e kifisit, profetit alayhi salatu wasalam, paqja e të madhit Zot qoftë me të, dhe i thonë, ja Resulullah, o i dërguari i Allahut, nuk e di po na ndodh një fenomen i çuditshëm me këtë njerëz. Hyn namaz,
Këndon El Fatiha, mbas El Fatiha këndon Kul Huwallahu, pra surën Kul Huwallahu Ahad. Mbas surës El Fatiha që neve të gjithë e dim, edhe Kul Huwallahu ne dim të gjithë. Një surë me pak ajete, me dy reshta e kej Kuranin famlar. Po është një surë e madhe që peshon sa një treta e Kuranit, pse e keni pyetur njërë vetën? Sepse në të janë cilësitë e Allahu Xhelalu, sepse në të është monoteizmi, pastër është adhurimi për Zotin një dhe një vetëm, është dashuria për të madhin Allah, kur të kuptosh se i madhi Allah është krijues edhe gjithçka tjetër është krijesë përveç atij. Atëherë ke për ta kuptuar se çdo gjë tjetër për adhurim, për çdo gjë tjetër është shikohet vetëm se për Allahu Xhelalu, ai është adhurimi i vërtetë. Aty do e kuptosh se dashuria për çdo gjë tjetër përveç tij nuk ka vlerë dhe është e pavlerë përpara dashurisë për Allahu Xhelalu. Atëherë i thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem, pse e bën këtë? Pyeteni, pse e veprojmë kështu? Në çdo rekat namazit duke këtu masën Fatiha sura Kul Huwallahu Ahad, kur i shkojnë dhe i thon, pse je duke e vepruar këtë gjë kështu? Sepse i shiton një herë që nuk mund ta vazhdosh kështu ardhjal, ose do të ndrosh metodë pra në namaz, ose do të largojnë nga imam dhe shkunu ankun tek profeti sallallahu alejhi dhe sellem. Ndërsa i thotë, s'ka problem, largoni, unë ose vazhdoj kështu ose iki. E lejon këtë pri, do të thonë, e lejon pozicionin e prinsit edhe nuk jam më prins i juaj, nuk ka problem. Ishte shumë i fiksuar dhe shumë i lidhur me surën Kul Huwallahu Ahad, surën Ikhlas, surën e sinqeritetit. Atëherë i thotë, unë lexoj thotë surën Kul Huwallahu Ahad mbas çdo sure e Fatiha në çdo rekat, sepse në të thot janë cilësitë dhe janë atributet e të madhit Zot. Është njësimi edhe monoteizmi Allahu Xhelaluhu. E unë thot e pëlqej, thot edhe e dashuroj këtë sure. E dashuroj këtë sure, pra shumë me gjithë e shumë e vogël e dashuroj këtë sure. A ka në një musliman që ka dashuri për këtë sure të madhe që të marri i përgjigje shumë të bukur sot? Të cilën e ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, kush është përgjigja? Kur erdhën dhe i than profetit sallallahu alaihi wasallam, çai tha profeti sallallahu alaihi wasallam, i tha akhbiruhu an Allah yuhibbuhu, la imroni ata shpejt edhe përgjigjoni se edhe Allahu xhaleshanu e don atë njerëz, ashtu siç ai e don surën Kul Huwallahu Ahad për hatet Allahu. Ose në një transmetim tjetër, la imroni ata person se dashuria që ka për kulturë do ta fusë atë në xhenet, do të jetë prej banorëve të xhenetit, i ka ndryshuar gjithë jetën, se që të futesh banorit xhenet nuk mund të jesh zullumqar këtë jetë, edhe pastaj futesh në xhenet sepse dash këtë një sure, po dashuria për këtë sure e ka bërë që melon zullumet, melon mëkatet, dashuria e sinqertë dhe e pastër për Allahun edhe ka fituar xhenetin. Ta hap Allahu ta bëj rrugën drejt. Musa alayhi salam, ça thot Zoti Kur'anin famlar, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Sa bukur e ka sqaruar, lexojmë Kur'anin, jetoni me Kur'anin. Thot e un thot o Zot, u shpejtova për tek ti që të fitoj kënaqësinë dhe dashurinë tënde. Shpejto Musa alayhi salam me arrit kënaqësinë dhe dashurinë e Allahut xhaleshan. Gjithaj profet i madh i fliste Zotit drejt për drejtë dhe merrte përgjigjen drejt për drejtë, gjithaj profet i madh. Basa nuk ishte shpejtuar për një tjetër, por për të madhin Zot do shpejtonte se do të më fitojë gjë shumë të madhe, kënaqësinë dhe dashurinë e Allahut xhaleshan. Kapim Ibrahimin alayhis salam, të madhin profet Ibrahimin, paqja e Zotit qoftë me të. Njeriu që ndërtoi Kaabën, që çdo haxhi sot që shkon dhe shkel me atë vend shenjtë dhe bota tawafin, i shkon se vapi atij njeriu që është ka shkuar tek Allahu xhaleshan. E kur ngjitet profeti alayhis salatu wassalam për Isra dhe Miraj, shef Ibrahimin Beitul Ma'murin mbështet në shtëpinë faltore që është sipër qapës së qiellit në shtat, e shef të mbështet në një këmbë pra ose në murin e Beitul Ma'murit, si një person i madh që kishte marrë një mision shumë të madh me sukses. Çfarë thot Ibrahim? Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdi. E un thot po shkoj, për ku je nisur Ibrahim alayhi salatu wassalam? Jam nisë për të ka Allahu Gjeleshanu, jam është edhe Allahu Gjeleshanu, a i do të mundëzoj mu një jetën time, ja lej që është jetën time Allahu Gjeleshanu, ja besoj jetën time Allahu, të zjedhi Zoti për mu, nuk me rakosën, të zjedhi i madhja Allah për mu, a i do të mundëzoj mu për të këmë e mira, ja kam lënë dorë gjithë shka jetës time. Po Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, profeti jonë, që nga ka udhëzu neve dhe që bote ky njëri i madhi njërzimi. Allahumma inni as'aluka shawqa ila liqa'ik wa ladhata an-nazar ila wajhika al-karim. Lutem një dua shumë të madhe, thotë Allahu im,
Unë të kërkoj edhe të lutem ty që të më rrisësh pra për mallimin, të më shtosh dashuri për takimin tatë. Edhe mua të më mundësosh knajsin edhe mbëlsin e shikimit në fytyrën tatë e Allah. Pra ndaj që a thonë disa prej djetarëve të islamit, thonë, ka momente që njeriu duke jetu me dashuri në Allahu Xhelaluhu, ndjen për momente caktuar në këtë jetë, megjithëse kjo jetë ka mëkate, ka probleme, ka njerëz të mirë dhe të këqij, megjithëse ka sprova, ka momente që njeriu këtë jetë aq shumë lidhet me Allahun Xhelaluhu, edhe përjeton momente aq të lumtura, saqë thot ka herë me veten e vet, sikur thot, banorët e xhenetit kanë kaq sapo njeriu të shihet këtë moment, vallai do ishte mjaft. Si thot dietari i Islamit Ibn Qayyim al-Jauziyja, thot, në këtë jetë thot ka një parajs, ka një xhenet. Në cilin nëse nuk hyn njeriu, nuk ka për të hyn xhenetin e amshushëm për jetësisë Allahu xhaleshanu. Në botën tjetër, kush është ky xhenet? Është xheneti i dashurisë Allahu xhaleshanu. Mesakin wa ahlu dunya kharaju minha wa ma dhaqu ahla ma fiha. Janë të mirë, thot ato banorë të dynjas, cilët dolën nga dynjaja, dolën nga kjo jetë, edhe nuk e shijuan ai, nuk e provuan ai atë që është gjëja më e ëmbël që mund të shijohet në këtë jetë. Kush është ajo? Mahabbetullah, dashuria për Allahun xhalla xhelaluhu. Një ditë ishin bledh disa dietarë që ta mbyll hutben time, edhe përkujtonin, bisedonin për Allahun xhalla xhelaluhu. Përkujtonin çështje që kanë bën me nocionin ose me përkufizimin e fjalës, me kuptimin e fjalës çfarë është dashuria për Allahun xhalla xhelaluhu. E dikush jepte një përkufizim, dikush jepte një koncept, dikush jepte një mendim, derisa i vje fjala Xhunejdit, i cili ishte më i vogël për këtyre rreth 20 vjeç, ishte nga Iraku. E pan si njëri pra shumë të ri në moshë, edhe menduan se nuk ka eksperiencë, nuk është zhyt ai shumë në adhurim, edhe nuk është se është fut aq tepër në kanalet e komunikimit me Allahun xhaleshanu edhe në botën e dashurisë, ndetin e dashurisë për Allahun xhaleshanu. I thon, na jep edhe ti në imenim o irakian, se nga Iraku ka qenë Xhunejdi. Ja ky djalosh i ri, 20 vjeç, fillon që ti thotë, ngriti kokën pasi kishte një gjuhë të gjithë dhe i thotë. Një rob thotë që largohet nga vetvetja e tij. Largohet nga vetvetja e tij. Kalon qiellet, edhe pasionet, edhe gjithçka tjetër është i larguar nga vetvetja e tij. I lidhur me përmendjen e Allahu xhalla xhelaluhu në çdo moment, zbaton të drejtat e tij, pra obligimin edhe drejtën e Allahu xhalla xhelaluhu. E shikon Zotin me dritën e zemrës. E shikon Zotin e ti me gjithse nuk e shep me sytë kje, pra e shikon atë me dritën e zemrës, zemrën e ka ajtë dëbindur, ajtë sigur, sa që zemrë si për e shep Allahun Gjellë Gjellaru, zërë si për e shep madhin Zot. I lidur me përmendjen e Zotit, drita e madhështisë, sa Allahun Gjellë Shanu ja ka djek zemrën, ka pire nga pire dashurisë për të madhin Zot. E Zotit i ka hapë perdet e shikimit. E Zotit i ka hapë perdet e shikimit shep për të jasa që shojnë njërzit e tjerë. Nëse flet, flet për Allahun. Nëse flet, flet për Allahun xhaleshanu. Nëse tregon, tregon për Allahun xhaleshanu. E nëse lëviz, lëviz për Allahun. E nëse pushon edhe ndalon, ndalon vetëm për Allahun. Thot, ai është në Allahun. Ai është për Allahun, ai është i Allahut xhaleshanu. Ça mund thosh njerëzit më shumë se sa kaq pra, sa shumë ishte zhyt ky djalë i ri. A keni pa juve na herë keni pa të Kur'anit që kemi neve këtu nëpër raftë? Të disa prej atyre unë e kom shkruajtur me dorën time, vakf, vakf, vakuf. Çfarë do të thonë vakf? Vakf do të thonë është vetëm për Allahun, është ngrime, edhe është vetëm në shërbim për qëllime fetare. Si ajo toka vakf që lehet që nuk mund tjetërsohet pra kur nuk ka, si më thon, kur nuk ka nevojë mund tjetërsohet, kur nuk tjetërsohet kur fare. Edhe këtë Kurani që lehet tuk e rafti shkruhet vakf, sepse është 24 orë në shërbim të funksionit fetar, pra për qëllime fetare në shërbim të Allah, të është pasuri që lehet vetëm për Allah unë Xhalla Xhelaluhu. A i që e kalon, vetëm që të fitojsh problemet të Allah unë Xhalla Xhelaluhu. Mos pa merë një për tërsë, edhe masët do më gjykoni gabim, nuk e di, po
a ka me një prej nesh që mund të shkruje dhe mund të avullosi që i vete në vetë të pakëm për disa orë e 24 orë, po ti thot vete zveti e vakf për Allahun Gjeleshanu. A ka me një prej nesh që të pakëm në disa momente në jetën e ti edhe në ditën e ti prej ditës ti, ti jetë në shërbim të Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe ta ketë dëshirën më të madhe dhe synimin më të madhe me fitu kënajsinë Allahu edhe dashurinë e Allahu Gjelle Shanu. E lusë të madhe në Zotë në falet në mshirojë. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa l'aqibatu lil muttaqina, wa l'udwana illa ala al-zalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amina, nabina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. O Zotë, ju në ty të lutemi në falet e në mëshira, o Zotë, ju në ty të lutemi, mos dalim për kësaj gjumaje, vetëm se me hallë me problemet zgjidhura, vetëm se me mëkatet falura dhe çlyra. O Zotë, ju në ty të lutemi, na jep forcë që ta përkalojmë të keqen e vetvetave tona dhe na ruaj nga e keqja e të tjerëve dhe nga e keqja e djallit dhe shejtanit, qoftë ai për xhind ose për njerëz. O Zotë, ju në ty të lutemi, na jep neve shikimin e zemrës që ta shohim të mirën të mirë edhe të bëhemi pjesë e saj. Edhe ta shohim të keqen edhe të largohemi sa më shumë prej saj. O Zotë, ju në ty të lutemi, bëje Kur'anin familjar pranverë dhe lulëzim për zemrat tona dhe për krahërorët tanë. O Zotë, ju në ty të lutemi, largohemi midis nesh dhe midis mëkatit, siç ke larguar lindjen nga Perëndimi. O Zotë, ju në ty të lutemi, o Allah, na pastron edhe nga mëkatet, ashtu siç pastrohet rroba e bardhë nga njollat e zeza kur ajo lahet edhe pastrohet. O Zotë, ju në ty të lutemi, na mundson e pendim të sinqer, na mundson edhe kërkim falje të sinqer në përgjërim edhe për ulje për para teje. O Zotë, ju në ty të lutemi, na mundson tëllbe për para vdekes, na mundson edhe siguri në momentin e vdekes edhe rahati pas vdekes, edhe mshirë edhe falje të ditën që të dalim për para teje, o Allah. O Zotë, ju në ty të lutemi, si që në mundsove që njerë të bësh besimtarë këtë jetë, edhe nësi edhe është njerë në mysafirë në shpinë të ndë, o Allah, në bëjmë edhe prej mysafirëve tu edhe në gjenetet e begat, atje bashkë me dashurin tonë profetin Alehi Salatu e Selam, ti e i plot fuqishëm për gjithë shka, ti e dhuruës një begative të mëdhaja, ti e i cili falë shumë për shumë pak që bëjmë neve. O Allah, na bëjmë neve pjeset mire, se ras njerë pjeset tjeqes. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Edhe një njoftim vëllezër dhe motra, ju lutem mos harroni xhuman tjetër me lehen Allahu xhaleshanuhu. Ezani i xhumas do të rritet në orën 1 pa 1 çerek. Ezani i xhumas do të rritet në orën 1 pa 1 çerek në të premten e ardhshme. Zoti ju nderoj.